dizer que as cataratas de Itapuã o teor da ministra que são lhe a bem funcionada bus buscute. O zotë sa të lezeqë, mësa kishë më vjenë që si janë këtu në studio. Ata i gëzohen ati dërkusit, kupin kursimet e tyre dhe kanë mendimin e tyre për paran, sa rëndësishmë është njetë. Më kujtojnë që këvajzën ti, në fakt se dhe jo e ka shumë qef të regulohet, të bëjt ualet, të vishet dhe të zhvishet me... Dhe në fakt nuk më ngjan shumë në këtë pik. Unë nuk para... Jo se nuk kam qef që të ble çanta dhe këpuc, po si ministre nuk e kam kohën fare zemër për të bler çanta dhe këpuc, edhe nuk e bëj shpesh. Do kisha dashur, po jo. Do merremi pak me ato ministrat e tjera që kanë kohë të blejnë çanta dhe këpuc. Do merremi në një episod tjetër. Mirë, Olta bën në diferencën. Kemi edhe Amarisin në këtë blok të parë pyetjes. Ju lutem Amarisin nëse mund ma jepni. Mirë brama të gjithëve. Si jeni? Unë dhe pse e mbyllur në shtëpikë, këto javë karantine nuk kam pasur shumë probleme, sepse kam detin të gjithë dhe kam zilindorën, se ka detin e bukur. Do të pyesja Oltën, si labe që jam, vajzat a duhet të jenë trime? Kishim një labe dok këtu tani. Vlora, qyteti vetëm që nuk ka patur asnjë rast, apo jo? Për fatë mirë po. Tani kur pretendoj që jam trime unë që jam nga Korça, imagjino ti që je nga Vlora, që je një trimëresh e vërtet, pa diskutim. Kaq ishte përgjigja. Vlora nuk është në fakt qyteti vetëm që nuk ka asnjë rast me koronavirus. Ka ende qytete të tjera që fatmirësisht nuk kanë asnjë shenjë të pandemisë, edhe unë besoj që shumë shpejt nëse ne do vazhdojmë të sillemi dhe të respektojmë rregullat që janë vendosur, do dalim në dritë. Do shpëtojmë nga ky kërcënim dhe nga kjo pengesë që na ka kufizuar shumë. Dua të bëj një